Konkurrenti atila u eliminua së fundmi në talent show-in X Factor, Liria Rashiti tashmë është rikthyer jetës së saj reale, bashkë shortit dhe fëmijëve të saj. Si një ndër favoritet të këtij edicioni të X Factorit, performanca e saj e fundit si duket nuk ishte e duhura. Por çka mendon ajo të bëj tani? A ka ndonjë plan për të ardhmen saj përket muzikës? A do të vazhdojë me atë ritëm apo muzika dhe performancat e saj në këtë spektakël do mbeten vetëm si një ndër e bukur për të? Por më shumë e shohim bashkë materialin e përgatitur në VM. Ndoshta në momentet e fundit kur shpresa po i merr të fund, ndërmori një hap të guximshëm. Liria Rashiti vendosi të marrë pjesë në X Factor. Liria. Mes mijëra konkurrentëve, emri dhe historia Liris kanë rënë në sy për shkak të guximit që ajo ka, duke quar ëndrën deri në fund. Atëherë, kur gara po nxehej më shumë, ishte pikërisht nata 12 që Lirinë çoi në eliminim. Nuk i bëri punë këngaj Michael Jacksonit për të vazhduar tutje me garën. Ka marrë përsipër të sakrifikoj nga jeta familjare dhe me mbështetjen e tyre po ndjek një rrugë që e ka dëshiruar që në adoleshencë. Liria, nënë e dy fëmijëve, tashmë gjendet pranë tyre. Unë jetoj me bashkëshorten, po për momentin bashkëshorten e kështë të poshtë në punë. Kjo është vajza ime, Risa. Tregoj Risi, 9 vjeqe. Është 9 vjeqe. Kjo është Eni, është 4 vjeqe gjysëm, 5 i bëndash. Janë të ralla gratë si ajo, por në fund të fundit ajo po jep një mesazh. Para 3 muajsh ajo bënte një jetë të zakonshme, rolin e nënës në një familje. Kur kam qenë në shkollë fillore, gjithmonë kam qenë edhe në kor, edhe gjithmonë mësuesja e muzikës më thashte që thoshte nxënësave të tjerë thoshte që Liria ka zot sa 6 veta. Po asnjëherë nuk më ka ardhur domethënë shansa që të marr diku pjesë, kam qenë rreman, dhe jo lufta. Jo martova e re, jo fëmijët edhe, mendoj që kjo ishte koha më perfekte. Nuk e ka të trashëguar muzikën. Liria është vetmja nga familja që di të këndoj. Gjatë edicionit të X Factor, mentore saj ishte këngëtarja Visa Luma. Liria kujton edhe paraqitjen e parë. Paraqitja e parë në X Factor ka qenë kënga e Tina Turner, Proud Mary. Edhe unë me atë këngë që në fillim i kam bërë publikën për vete, sepse në atë moment edhe kam këndu, por edhe kam kërcy. Nuk më ka pengua së pak kërcimi. Pastaj, në herën e dytë më thonë, kështu e kam këndu, gati se të ngjajshëm një këngë që ka qenë edhe me kërcim, pastaj fillova më shumë të atregoj zërin. Edhe pse këndoj këngë të ndryshme, por qka i rinte më së miri Liris ishte muzika jazz. Një kohë gjatë kam kënduar këngë jazz, pastaj prapë fillova me këngë ritmike, që kam kënduar, unë mendoj që kam kënduar gjithmonë këngë të vjetra më shumë, sepse gjithmonë i kam pëlqyer atë këngë të vjetra. Se cili konkurent në X Factor Albania njëhet për stilin e tij të kënduarit. Në gara të tilla sigurisht që këndohen hite botërore. Ato do vazhdoj Liria me të njëjtin ritëm, tregon ajo vetë. Për zhandrë nuk e di, sepse më bësoj që më shkonë se cili zhandrë, po është puna që mundohem të asiel, mundohem të asiel, ato do t'ja le kohës se qarë do vendosit. Nuk ka shumë kohë që ka lëngare në X Factor Albania, dhe Lirisi janë trukitur dyërt. Oferë dhe shme një herë kam pas, po me thënë të drejten, tash nuk e di, sepse është akoma herët, sa për bashkëpunim, normalisht që fillimin do shtë edhe më kishtë dash pak, e bashkunu me dike, sa për fillim. Edhe pse nuk bën pjesë në garë, Liria për sëri do të kthehet në Tiranë. Tash normalisht, si çdo konkurent dhe unë, dhe të shkojmë të mbaj koncertin të Tigu, edhe pasaj do t'jemi ftuar të Extra Factor, edhe pas dyjave do t'mlidhe gjithë konkurentet, 16 konkurentet, edhe në atë moment do t'a shpallim fitusin, edhe besoj që do të kemi më duke që të këndojmë dhe gjithë bashkë. It's been such a fun day, I don't know why. Të gjithë ëndrojnë fitoren, të gjithë kanë ambicien e tyre për kupën dhe sigurinë për të sfiduar finalistët e tjerë. Në këto lloj kompeticione, gara bën të bëj për vete shumë adhurues.
Një nisme mirë për të gjithë pjesë marsit që të realizojnë ëndrën e tyre, po a do të jetë vetëm pjesë e X-Factor Albania, apo do t'i shojmë si mëtutje në skenën muzikore, koha do t'a tregoj.